Maratona e ciklistëve fillon mëngjesin e 13 janarit, aktivitetin Shtegu i Gjelbërt në Tiranë. Ky aktivitet është në vitin e 4 dhe kësaj here kanë gjallur më shumë interesimin e sportdarësve për të marrë pjesë. Ndryshe nga vitet e kaluara, organizatorët thanë se itinerari do të jetë Tiranë-Golem në një gjatësi prej 64 kilometrash. Këtë vit janë mbi 100 pjesëmarrës, janë gati 130 pjesëmarrës që do marrin pjesë, madje regjistrimet janë mbyllur që sot, sepse nuk kam kapacitet. Dhe gara fillon në sheshin Skënderbej, është grumbullim edhe në mëngjes në orën 8:30 dhe vazhdon në drejtim të Durrësit dhe mbaron në plazhin e Golemit. Shtegu i Gjelbër, se shumë herë ka pyetje ku është ky Shtegu i Gjelbër. Ai është më shumë një koncept, nuk është një vijë në terren. Kjo nismë do të vazhdojë jo vetëm si një aktivitet sportiv, por edhe si një mesazh social për të mbrojtur ambientin e Gjelbër. Shtegu i Gjelbër promovon lëvizjen me biçikleta midis qytetarëve shqiptar dhe nxit mbrojtjen e mjedisit.